fiton Gjellagaçi në SPAK, po mbjam fjalën e tij para mediave. Procesin për inxhinatorin e Tiranës, mendoj që tashmë ky nuk do të krijojë një lajm. Të gjithë ne duhet jemi në dispozicion dhe në funksion të organave drejtësisë. Ju uroj punë të mbarë dhe shumë faleminderit. Zoti Gjellagaçi, po faleminderit. Në lidhje me këtë mbukurësi të vendimit që keni marrë brenda ditës, keni një koment? Ndoqëm Angela Gaçin, i cili ishte në një deklarim në SPAK, deklaroi se ishte në pyetje për inceneratorin e Tiranës dhe procedurat e inceneratorve. Ne do të kemi një komunikim drejt për drejt tani edhe me kolegen ton, Klodiana Lale, e cila do të na qartësoj mbi deklarimet që Angela Gaçi dha dhe temën për cilën u pyet në SPAK. Ai ka mbërritur në ambientet e prokurorisë së posaçme në orën 10, është futur në ambientet e brendshme për dhënë dëshminë e tij, ndërkohë që ka